Ju vu gurthemeli stacionit autobusëve në Podujevë. Këtë projekt mbi 1 milionësh e përuruan Ministri Zhvillimit Rajonal, Zëvendës Ministri Infrastrukturës dhe Kryetari Komunës së Podujevës. E ky i fundit uroi fillimin e ndërtimit të këtij projekti, duke thënë se ka qenë më së i nevojshëm për këtë komunë. Sa jemi për vetme komuna që tash e sa vite kemi pas nevojë për të dhe nuk e kemi pas, është në vazhdim e atyne premtimeve të cilat i kemi bë për realizimin e këtij objekti kapital. Dhe unë besoj shumë që ndërtimi i këtij stacioni do i ketë disa efekte që lidhen me të. E para do të na krijohet mundësia që të fillojmë të zhvillojmë trafikun urban në rreth qytetit Podujevës. E dyta, të gjitha linjat ndërkombëtare të cilat shpesh herë paraqesin dhe pengesë në ndalesat e tyre gjatë rrugëve, në përdyqane të ndryshme, do ta kenë këtu vend parkingun dhe prej këtu do të vazhdojnë rrugëtimin e tyre në linjat ndërkombëtare dhe ajo që është shumë e rëndësishme, prej këtu do të qarkullojnë gjitha linjat ndër urbane me qytete tjera që lidhin Podujevën. Ky projekt parashihet të përfundojë brenda 2 viteve të ardhshme, ndërsa Bulliqi tha se mund të përfundojë edhe më herët, pasi ka besim të plotë kompania fituese e tenderit për ndërtimin. Nëse jeni ka shiqoni mrapa atje kemi komplet makinerit dhe unë besoj që nga sot këtu fillojnë punimet, nuk po i fillojnë për me ndërprer, por po i fillojnë për me përmbyll projektin. Unë kam besim e plotë që projekti do të përmbyllet në afatet kohore planifikore. Madje do të bëjmë përpjekjen që ndoshta mos mi prit këtë ato fat. E ky besim mund të mbështetet edhe në faktin se e njëjta kompani ka edhe përgjegjësinë për mirëmbajtjen e rrugëve. Ndërkaq ministri i zhvillimit rajonal Fikrim Damka tha se qeveria e Kosovës do të jetë partneri i kyçi Podujevës për ndërtimin e stacionit të autobusëve. Në me një fjalë, qeveria e Kosovës do të jetë partneri i kyç e Podujevës për ndërtimin e këtë projekti mirë, ndërtimin e stacionit autobusave. Na si Ministria e Zhvillimit Rajonal, gjithmonë i kemi pas përpjekje dhe synimin që të balansojmë zhvillimet në Kosovë, edhe besojmë se ky hapi jon do të kontribuon që të kemi barazi në regionet e Kosovës. Edhe zëvendës Ministri Infrastrukturës, Hysen Durmishi, tha se fillimisht është ndarë një shumë prej 60.000 eurove, ndërsa planifikohet të rritet shuma për këtë projekt në varësi prej nevojave. Ne i kemi ndarë 60.000 euro në budget, fillimisht që ta kemi një kod budgetor, por si qeveri e Kosovës jemi shumë të interesum që ta përfundojmë sa më shpejt. Ky projekt është 2 vjeçar, kështu që jemi të bindur që në aspektin e financave nuk do të ketë asnjë problem. Si nga kryetari i komunës, ashtu edhe nga ministri e zëvendës ministri, u pohua se do të ketë bashkëpunim të ngushtë lidhur me realizimin e këtij projekti.